Ushqimet me lista janë një tregues i drejt për drejt dhe i pamohueshëm i një varfërie të ulur këmbëkryq. Askush nuk ka imunitet nga kjo varfëri që prodhohet nga papunësia. Por ajo është më e theksuar në zonat informale të Durrësit, si Shkoneta, Porto Romano, Shkozeti apo Spitalla. Këto pamje dhe këto opinione qytetare, Adrianet i mori sot në zonën e Shkonetës së Durrësit. Po, s'punin se s'kan punën, katë punin. Në në hetë. Po, ushqimet si blini? Me lista? Po, dhe me lista, kur s'kimi lekë. Kur kimi, më japim lekët, kur s'kimi. Në në... Se me bëve, qërso, me kalu të tjevi. A blenë me lista këtu? Po, dhe, unë se di, unë për vete nuk mërë. Pa ato që s'kan punë, si i bejnë? Ata që s'kan punë, gjatë që ashtu rrugash, pa punë si. I blejnë në shqimit me lista? I blejnë me lista. Kur kanë, i pagujnë, kur mosë, hajtë, ka lirë dravë. Rinia këtu në Konetës, shumitë së ndërmuë se pa punë? Kretësisht pa punë, kretësisht. Pa punë fare, pa punë, pa siguracion, pa lja, bilja. Asi të ardhëm, asi sem, që 24 vjetë s'ka sigurime shëqërore, s'ka. Po ushqimet ju, japin më veresia? Po, jepe me pas këtë ditë, jepe me s'pas. Me pas në i bazme, se jam mërmanja si i pagu, tjepë, jërë mosë, thotë, s'kumën. Pra du të kesh besimin e shqitësit? Po, po s'pat e besim këtë shqitësit, po s'pat në i fartarë në naj që të sigurohet si i mërë. Ku? Pra është të pëtë një dy që vonit, mamë një, se ushimi me list e po bok, e po ujë, e po tëna jena. Me pëtë dy që vonit, ato të reguin mamë një. A ju japin më dy qanet në mirëbesim, apo ka filluar të humbë edhe në simë? Japin, si të marrin, me marrë shumë, normal se stopin, dikur marrëna e punë. Kështu si me halë jena gjithë. Po buk, po uj, po drita, shifitelat, i herë filmonitelat, e dritave. Pa punësia, se për telas, pa punë, s'ka punë kërkum. Ashtë vetë në hëmëta me hëngër, e me punuës ashtë vetëm një ekonota një firmë italiane. A mohen nën vetë me 200.000 lekë, 200.000 merë, 200.000 vjetra, kuptuat. Kështu se... Ju i merë një me listë ushqime? Normal që mërë, të fugoni për dhe marën mërë. Normal se kur s'ki i lek, me listi mërë. A ju japin më dyqanet, apo ka dhe humje besimin nga në tregtarëve? Shmica e thoni jo, po më ndrojmë, hëni vend, hëni vend. Në vetëm punë kërkujmë asë gjënë. Ashtë e këtë, me në apytë mo. Ky është një problem edhe për vetë biznesin e brisht të këtyre zonave, i cili në pa mundësi të mbledhë së paras, kërcenohet me falimentim. Kanë në tim dhe me thanë këtu njësit 70% mori me listë. Edhe ne imi det dhe me thanë falimentimit. Problematika shumë gjërë, dashë për rrugët dhe me thanë, vetëm falë bashkijë sështi që ka, dhe me thanë ka punu faktikisht, bashkija ka punu sështi me kjerë për këtë komunitet, edhe për shtyllat që ka vendosë, edhe për dritat, edhe për sahatat që është i vendosë. Unë dhe me thanë jam i knash nga bashkija, por ka shumë për të banë. Problematika një pa punësia është dhe më thonë, është shumë e rëndë. Njëzit vinë e mojnë me listë, 400.000, 300.000, 500.000, edhe në s'kina mundësi me dhonë me listë, edhe lojit me fjallë në ditë këtu, mundë bëjmë 30 lekë gjiro. 30 lekë gjiro, lojit e se sa dhe më thonë në gjelë. Me fjallë, totalja, gjiro, a këpto. Shkimi që thonë, pra biznesët në prakë të falimentimi? Po, unë për vete po një. Për vete po. Dhe më thonë, me këtë lëj Marrja ushqimeve me listë prek më së shumti një gamë të ngushtë prodhimesh, si që janë thasët e mjelit, vaj, sheqeri apo makaronat.